Jam jashtë skenarit, i kam marrë leje edhe Meritës, sepse dua të shfrytëzoj këtë rast, është eveniment, është nder për ne që kemi dy kolos të këngës popullore qytetare shkodrane të prezent sonte këtu. Zotni Bik Nohen, faleminderit që erdhët dhe zotin Mark Kaptalli. Duartrokitje për ju. Vazhdojnë duartrokitjet për ju. Cili është emocioni sonte për ju? Sonte u knaqa si dikur, kur kam kanë i ri dhe nigjoj kangëtarët si kemi fillu, unë kam kanë gjithmonë ma i, ma i, ma i vjetri, dhe kemi, kemi fillu bashkë me knu. Po. Sot kur e ni ty, ty knu, kangëtarin, unë bëhet zemra mal. Faleminderit dhe jetë gjatë, jetë gjatë dhe jetë lumtur. Profesor, tingujt e telave të violinës djalit tuaj janë ngjashëm me tingujt e violinës dikur tonën. Unë kam kalu një jetë në këtë teatër. Edhe sonde jam shumë i kënaqur. Faleminderit, faleminderit e jetë gjatë. Faleminderit e jetë gjatë. Atëherë, një duartrokitje të fortë për këto kolos. Jetë gjatë. Po, në kamë çohemi për ta. Të gjithë në kamë për nderimin e tyre.